edhe ato kejt e kanë selamin prej islamit, prej fejës të ndashur, se nuk e donë vatanin, a i shka pështin rrugë. Vatan, vatan, o gjë, ju mirë, jo, ma, për vatan, o gjë, për duhet, për vatan me tala, për vatan, në vëtërën lek, vatanin e dona. Jo, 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 jo. Kush pështin rrugë, vatanin e vetë nuk e donë, se e donë babën. Babën tanë e donë. Po e duhet dhe e fëni, e pështin baldën jarë. Nonën, e donë nonën. Shumë, e ke pështin dhe njare. E ke mluna në tonë me tala dhe njare. Aja ke shpras dhe njare babëstan traktorin me burlok në shpijin të fletë. Jo, po pëse po e kënon në kongë pra mojë Kosovoj në naime? Pëse po e këndon në kongë pra Shqipëri mojë në naime? Apo e mlën me burlok a me monë? Pëse kështë, pësa u manë? Ti pëja shpras burlokin në tonë në shpijin. Ku i pili vdojsh? Kush je, insha Allah? Aj qka pështin rrug, aj vatanin e vetë nuk e dënë. Se kush e dënë në në vetë nuk i banë kësi punë, po i busqeshe gjithë mërë, edhe ja hek kranën në netlës prej flogëve nërës, apo ja hek prej shpatlëve, prej supëve, një tre pluën, qka i kara. Kështë duhet vatanin? Nuk duhet vatanin këtë më njërë që dojë njërëzit. Qka asha e fjallë a vatan? Pika ka rrë dhe thua jo. Më të pare, të më zgjua asha e fjallë. Kush i dilet zot asaj fjallë a thua? Qështu a? Qështu i dilet zot, nësë me pas ka me ata, po? Minel imani, hubbul vatan, ka thonë pjesë e imanit, pjesë e pasurijës imanit besimit ashtë vatanin me dashë. Këtë gjona islami ka regullu moti. Nuk keni me nevoj për deset kalë të na. Na nuk kemi nevoj me na i kriposë trunin që ato njerë shka flamurin komtar, ku që zi e ka në tavolinën e vetë, ama kur ka arë me i vizitu njën i shka sa musliman, edhe në krejnë konga komtare, në krejnë konga me qifteli për Kosovën edhe për Shqipërinë edhe për më më dhenë. Ama kur ka arë me vizitu të shpia njën i shka sa musliman, e ka lonë par të dera një katore të nga, ka hi të shpia e po viket në kup qilës njëa i për jashta, e kush ma ka dhume këta këtu, e për ordën bajrakin për e shkel me kom për e ban, tokë për e ban, ka i stashofin qërët se ki, o ma sped, doj ka këtë, për ja pa anvu qërët, ja pa s'kën impunu. Allah hile, qështu duhet bajrakja, a qështu ju e njif një flamurina? Jo, kështu. Flamuri! Ashtë këmisha të cilën e vesh gjithë populli, edhe aje ka vendin dan. Këtë kërësi kemi thonë prape përsitim. Jo kështu, jo kësi punë bura. Për bajrak nuk luftohet ashtu. Për flamur nuk luftohet ashtu. Rasulullah a.s. të mpalli. Ka thonë une e kam pa gjennetin, kam hinë gjennet. E kam pa gjennemin. Ka thonë ja Rasulullah, a ke pa në gjennem dishka? Me në ka zhu për a që po ka thonë. Rajtu nisaën. Marbutina ala rizlejhinna. Kam pa gra. Të varëna me litar gjahenemi. Me litar zjari për kam. Ju binke zjarë me gjahenemi prej posë në gupën e kras, ju vlejshin thamrat nëllë. I thashtë Gjibril, shka kanë bëmë këtoja, Rasulullah? Tha, këto janë gratë u meti tanë. Këto janë gratë u meti tanë, të sinët i kanë bëjtë plokë shplutë. Këto janë ato francusko-shqiptarët. Këto janë ato shka modenin e kanë marë gjithë mënë prej ati shka tha musliman. Të dhashtë me ubo barabar edhe kanë e herë me javë te i kaliu pak. Prej 100 pyqjeve në radio, në bohën 30 për të cilët ashpol ma shumë se në 100 herë, e pysim vojën a ban gruja me i bo flokët me fartin, me kiselin. Tone me u falë. Do të thot, unë jam asisoj, as haramën se në lopë e bo, as halalën se në lopë e bo. Në kojtët, edhe njënën, edhe qëtërën. Në kojtët mu falë, s'kam problem, ama edhe këtë qëtërën shka se mle mu falë edhe këtë e kam mërak. E shtë një për të pysgjë shka pra. A Kosta vale? Po. A ha me gazë për zi? A i qëtë pak naftë? Qaj, a pisa vale ti? Piva lapë, e kam mërak qaj. A i qëtë benzin? Pak një lukë benzin. Për më bo maj kanë, që ma e banë këta jo. E po mirë, në këtë fush nuk për e banë. Pëse në këtë qëtërën për e banë, pra? Allah i në du pa shazotin. Allah losh ki shisham. Shadet i grave anë ki. Grave kur tekin shadet të kurita pëhet kave. Kur natën e shpojnë brim me dollafe. Ajo ma thonë kjo këton. Edhe e qojnë një fa dardhë me e bojnë për një pasjetë sot, dhe ati e bojnë nuk të në tratë botnore.
Njënja një grosht e ka mush ma shumë, qëtëra ka mush ma pak. Edhe a bon beti, verre asaj i kish ble dhe herë sa pun, sa e vesh një herë se e ka njëtë dhe një herë mi ble, i nuk përën me shtremë, ama tërë sa të veni ditë sa pun, a bon luft e tret, a bitis. Edhe ka narë fuqit e kombe bashkume me e vu rendin. Për çka u boke? Për një kërgjohish. Edhe që ati, shadetin e heke dhe Allah, loq kishishëm, shumë ishishëm. A që ka për i banë kësaj që për e shponë te për te me në zemër, kur gjohë kjo, Allah ishishëm. Ishishëm a Allah jo e shërbet iftok me shëtjerë, starë dhejmë në pima ta e hamë, pima ta e hamë, shumë ishishëm a. Qaqë, shadet i grave të më falni që shtik të ju një kalabollë, kër një janë veç vetë nuk du me ju kalzu për shadetin e burave. E ti që kini ju qepë, të elonë për një gjumon qetëra, anë ju shadetin që ma kini ju salsa, Allah Allah mo. Dhe me gratë së pëdikën kur gjoha, na, jo, na, na e dim, mësë më qënë me ju kalzu shpar shadeti e ekin burat. E prapë ju kalzoj. Shka kemi në dëgju me dhe, në burra, jo, na fëllim që, la ilahe. Kjo e ka kuptimin, s'ka Allah. Që kjo, qëtu, që ka, që ke shadet, që kemi në dëgju prej burave, e ka kuptimin, s'ka Allah. La ilahe. Dhe me të heka shadet dhe? Ska Allah. Kja shadet asha? Që ka që kemi arrit? Teri që të shkën të arrit jemi përcu. Me vërtetu se ska Allah. La ilahe illallah. Që e në qështu, ska Allah, që tërve të Allah, të cilë të në i falem. Që e tërin qështu, mësou. Su la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah. Që ka e la ilahe? Ska zot, ha? Rasulullah a.s. ka thonë, kam panë miraj, gratë varëna për flokë me litarë prej zari gjahlemit, i din të zarë minë femër, i vlon të kupa e krejës nënë. Dhe dhe ja Rasulullah, ja Gjibril, që ka kanë bërë këto gratë, edhe këto janë të metit tanë, të cilët kanë hetë kam shplutë, kanë hetë shkurt, veshën e shkurt, këto janë veshë me mini, edhe kanë arë të ertë e interesantë, Aishës edhe Esmas nuk ja din e emnin, ama mini kostimit ja din që e emnin interesant. Nuk din me shkrujt frëngjisht, ama din me ledhu frëngjisht. Ja, maksi kostim. Po ku e ki premur i bitë, kushta kushashaj? A, pa, ashaj modeli. Po për që nësë grua mure e ki marrë këtë model, pa ajo misin Fransa, ajo mëna kenka, kishte pas vesë kur dull, kejtë bijat e tëne, a kanë zu mëna kenka. E mësojnë, për qish nuk e mësojnë, kanë shku bijat e tona, 4 dit babat i kanë lishu babat e vetë, kanë shku 4 dit në hotel, hoteli i pagum, ushqimi i pagum, salat e televizorit pagume, salat pushimore të pagume kejtë, kanë shku me umat me shirit, për me konkurun mis kam gjata me konkuru, me umar dimenzionet me mili edhe gjims milimetra, edhe majtë më rami, më unë e faliminderoj babin që më lëshoj më dha mundësim. Faliminderoj babin, se babin që ma ke, e babi bijen që ma ka, ka shku botës me a kalzua vretin e venderin familjar me pa dunjoja. Kur që anisni me maru mis burave, mis kriemovi, mis vashmovi, mis tokmoki, mis i fshim, prej listave të listës njërzve. Që ka të qështu, kër ja kanë njës të efte, mis bukoroshja, të në së mojë gjokë që i pizotit, mis buzqeshja, edhe mis buzqeshja, ka përtej, shtim banë me hi, kanë thonë këto, në këtë popël banë me depërtu edhe pak ma thalë, se këto janë gjumë, të së morin vesh, dhe mis kam gjata. O burra, el adhabu i dha nezal e amba, prit në azabin e Allahu Gjelle Gjelaluhu, prit në denimin e Allahu Gjelle Gjelaluhu, a ka thonë denimi Allahu kur dve në fshin më ren, a i nuk e dalë të mirën e të keqin, a i merë kejt, a ju e kini pa me disit e balësimet një mosër pak, po kush me pa? Mis kam gjata, praz kam shkurti, e praz kam shkurti, 2 milion markës në qanë të vetë i kanë hinë vërë, i ka vërës Allahu pa punica, as pa gjemo, as pa talkan, as pa qelime. E di ka vërës, sa njoni mdo këtë gjitha, e, jam konë mikëshirë prak. Kume i konë mikëshirë prak? Jam konë ta mikëshirë prak. Shka ishin bo? Ishin bo, uj mara.
Si prasë ishin bo uj, po uj përsa kujtove, që a i prasin vakë ka uj. E ki pa kore zinë gratë për mishë për e si qesin uj, që a i vaqë lërë. Muzët e pësia plotë, dje zërë, liqe i bo. Ishin bo uj, ishin bo uj, janë bo uj. Kanë më dhonë zjarë në esër. E ta bi gjo nërmone. Si ta bëjsh një gatë, të në një gatë bëmë të shkurtë. Allahu Gjellë Zeraju ka thonë Kurani Kerim. La ja dhillo Rabbi, wa la jensa. Unë asë nuk e humbi rrugën, ka thonë. As nuk haroj, as njënën se baj. As nuk e humbi rrugën, as nuk haroj. Ka thonë, këto janë ato gratë o metit tanë, të cilët i kanë marë modelet e huja, e tonë e kanë hetë shplut, e kanë majtë kamën shplut. Nuk i kanë vu për dhe motrës vetë, nuk i kanë vu për dhe gruës vetë, nuk i kanë vu për dhe namuzit vetë. E kanë arru se ka një gjonë këtë dunjo e ka emni namuz, ka një gjonë këtë dunjo e ka emni ndërë. Na nuk jemi qafira, na nuk jemi shkije, na nuk jemi qafira. Na jemi të knaqën të jetu qashtu që shjemi. Qashtu që shjemi jemi në tanë knaqër, jo. Do të dojnë me nga tregu se për me qenë knaqën, duhet me uba qish nuk jemi na, po qish janë qertë. Këtu, duhet me që barabarë.